Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Brëmen e djeshme, Luizi dhe Kiara kanë debatuar me tonet të larta dhe e gjitha nisi nga një dark që organizua për moderatorin dhe Olten si të nominuarat e kësa jave. Vajzat darkuan bashkë në suite, larkë banove të tjerë, ndërsa edhe ju përgjitin disa pyetjeve për të argëtuar më pas në muzikë. Kjo nuk i ka pëlqyer as pak Luizit, i cili pretendon se natën e fundit, nëse eliminohet Kiara, ta kalonte me të. Debati u përshkallëzua nga një fishkëllim me Luizit drejt Kiarës, e cila nuk po e dëgjonte. Ky veprim i Luizit bëri që moderatorja të shpërthente edhe në lot. Në kjo po fleti, kujt i fishkëllen, boll me kaq, mos më ngri zërin të jetë hera e fundit, sepse edhe sot kur më ngriti zërin me këprikur, me kë bërë të ndihem si e pavlerë, jam shumë e prekur, është hera e disaqe më përtet, me kë bërë si lolo. Nuk dua të të dëgjoj as të të shoh. Kush e di që më përtet? Unë nuk lejoj as nënën dhe babain tim të më përtasin. Nuk dua të të flas fare. Jonata e fundit të jetë, për të jetë dita e fundit të jetës nuk më intereson. Ka thënë Kiara. Luizin nga ana tjetër i shpjegoi arsyen e sjelljes së tij. Ti zgjodhe të rrish me Olten, të kërcesh, kam frikë se më ikën ti. Ky është problem, se kur të shkosh në shtëpi nuk jam unë aty. U mërzita se hyrën në dhomë të rrëfimit dhe ju thash sonte që është nata e fundit. Kiara duhet të dërgoj me dikë tjetër? Është dita e fundit, nuk e dim kur do të takohemi.